Do të lidhemi tani me Kosovën, në pret atje në Skype, Arianit Slamniku i cili është konspiracionist, do të flasim për disa zhvillime që pritet të ndodhin diçka rreth këtij viti dhe vitit ardhshëm, por për të qenë konkret, ne përshëndesim në këtë moment zotin Arianit. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjesi juve. Ne kemi mashkas nga disa deklarata tuaja që keni bërë në lidhje me zhvillimet e vitit 2024 dhe do donim t'i shtjellonim ndoshta për të futur dhe pak më thellë. Çfarë ndodh, po bëj një pyetje të përgjithshme, gjatë 2024-s me njerëzimin? Apo edhe që këtë vit ka zhvillime? Para se të hym të shtjellimit, kisha dashur një sqarim ose përmirësim të vogël për shikuesit të mos keq kuptohen. Çështja e konspiracionit, ne mundohemi t'i dekonspirojmë konspiracionit. Jam dakord. Ma shumë i bie që jemi ndoshta studius të... pa tjetër. E them në thonjë zanë, në shaka. Studius të konspiracionit ose dekonspiruës e sa konspiracionist. Jeni shumë korrekt me këtë korrigjim, jam dakord dhe faleminderit. Kërkoj ndjes, lutem. Absolutisht, knejtësi. Ka zhvillimi gjatë 2023-shit që ndoshta do donit t'i veçonit dhe t'i argumentonit, pse? Po, të më thonë, jemi në periudhën e fundit të përmbylljes kapitullit të madhë të globalistëve, të cilit e kanë bo planin për... varfërimin ose kontrolin total të popullatës në nivel global. Dhe bile dje në një televizion në Kosovar këtu e përmenda që periudha e komunizmit në Shqipëri do tjetë ndoshta parajs karshi periudhës e cila në pret 2023-2024. Është pak e frikshme kjo që ju thoni për ta menduar? Po shikoni, e frikshme, po në anën tjetër është e guximshme ta themi realitetin. Jam dakord. Të bëhemi gati edhe t'jemi real me atë që po ndodh, ose që ndoshta pritet me ndodh, po gjazat janë jo 99%, po 100% që kjo do të ndodhë. Qarë do të ndodhë është së pari do të kemi një kolaps financiar. Vetëm në Shqipëri apo në gjithë botën e keni fjallën? Nivel global e kemi fjallën. Nivel global. Shqipëria është projekti ndoshta më i vogël në këtë plan. Kosova dhe ashtu. Pra në nivel global po flasim kolapsimin e bankave dhe monedhës së letrës. Sepse, shikoni, para se ta kishim ne në berza pik referenze dolarin Amerikan, para dolarit Amerikan ka qenë funta angleze në nivel global valuta kryesore. Dhe para funtës e kem pas arin edhe argentin në mesjetë. Pra, globalistët kanë shkuar teri aty, sa që nga valuta më e vlefshme në botë, që është sot ari dhe argjendi, na i kanë konvertu disa letra në vlerë të ati ari dhe argjendi dhe njërzimi i ka pranu. Mas par i kanë qenë qeqet thjeshta, që i kanë shkru me laps pagesat të cilat i kanë bo, mandej letra me vlerë, po mënoj moneda funta, prej funtës kena kalu në vitin 1944 ose 24 për mes marveshjes Bretton Woods, që është mbajt në Londër, është bo marveshja që valuta kryesore globale referuese do të jetë më dollari amerikan, e cila i cili dolar do të ketë vlerën e arit, në thonjësa. Dhe këtu, mandej, për këtu, prezidenti Nixon një asaj kohë e luan një loj në vitet 70-a, kur e
e abrogon marrëveshjen Bretton Woods dhe kalon në marrëveshjen me saudianët ose sauditët, mbretin Faisal, dhe e bën marrëveshjen ku e shpëton jo vetëm dollarin, por edhe Amerikën, Amerikës ia zgjat jetën në nivel global, pasi që dollari, nafta do të shitet vetëm me dollarin amerikan nga viti 1971. E marrë vesh, në momentin që thënë... Dhe këtu e fillon fuqit. Tani, qëllimi gjithmonë është të na largojnë nga valutat, na i kontrollojnë paran. Tash është momenti i futjes së paras digitale. Po. Dhe në momentin e futjes paras digitale, nga falimentimi i bankave, të cilat kanë nisur veç në Amerikë, disa në Europë, Credit Suisse në Zvicër, etjerë, etjerë, neve do të na largojnë keshin nga dora. Lekët e letrës mo nuk do t'i kemë, as metalikë. Do të konvertohen në para digitale. Kursimet tona në banka, bankierët do të arsyetohen se ne do të filloj me konvertimin e paras digitale pasi që kemi falimentu si bank me para me letrave me vlerë. Dhe, që andur këtu, ju edhe unë do të na duhet që këto para digitale për me mujtë me bo pagesa, unë në verës, në pushimet verore në Shqipëri, do të më duhet të barti një mikroqip në dorë të vendosur në shuplak të dorës, brenda, në kra, kudo që kemi në lëkurë. Pse nuk ka mundësi tjetër mënyre pagese pa pasur mikroqipi në dorë? Jo. Jo, se qëllimi është mikroqipimi. Dhe, i kemi dy ngjarje në fundin e 2023-ës dhe fillimin e 2024-ës. I kemi dy ngjarje. Falimentimin e bankave në thonjza, e kuptoj. Konvertimin e letrave me vlerë në digitale dhe mikroqipimin. Ajo na bën të kontrolluar, besoj, jo vetëm në përmjet formës e pagesës, po edhe ku jemi, me kë jemi, çfarë bëjmë dhe si e kalojmë kohën e lirë. Mikroqipimi njerëzve. Nuk ka sklavërim më të madh, sepse ai mikroqip punon me frekvencat e valve të trupit, një, Wi-Fi, rjetin Wi-Fi e kemi kudo sot, jemi një Big Brother në thonjë za në nivel global, dhe jemi të qatëshëm kudo që jemi. Prandej, mikroqipimi nuk është qëllimi vetëm pagesave, ose transakcioneve financiare. Jo, mikroqipimi është edhe monitorimi i emocioneve individuale veç e veç. Sepse sot në kanë dorë për gjithë shka. Për çfarë ju duhet globalistëve emocionet që ne kemi? Nëse unë jam e trishtuar, për çfarë mund t'i duhet globalistëve? Ecë në këtë logikë që ju flisni. Çfarë dëmi i bën apo çfarë përfitimi i sjell? Shumë pyetje me vendosh. Nëse ne jemi një komunitet i cili don reforma qeveritare, si tani Parisi ose Franca, që është në flak. Përmes rjetit Wi-Fi. Krijohet lidhja me qipin në dorë që e kemi dhe emocionet manipulohen nga rrezet valore. Pra na komandoj në po themi në këtë mënyrë. Përmes rjetit antenës 5G. 5G-ja është realisht armë. Disa vënde nuk e kanë instaluar, e kanë refuzuar sistemin 5G të paktën vënde evropiane në informacionet që unë kam. Ndërko, keni bërë një deklarat tjetër, po themi që në vitin 2024, ose viti që vjen do tjetë viti i ardhjes së Mesis këtu. Po. Që duhet të kuptojmë? Po. Në konceptin teologjik, por dhe atë praktik? Shikoni, janë tri fazat të cilat po i kalon njerëzimi. Për mes eskatologjisë, të krishtere, jahudite dhe islame. Ato të trija në thonë se
do të para zbritjes së Jezusit në tokë ose Isës alayhiselam, do ta kemi një fazë paraprake të përballjes me një Antikristin. Të dërguar në thotë Mesia, bravo. Antikristin dhe me ardhjën e Jezusit ose, ai do të vritë. Ose Dejjali në mos gaboj në fenë islame. Po. Pra, edhe besimi islam ose thënjet profetike të profetit të fundit Muhammedit alayhiselam e shpjegon në detaje këtë ngjarje. Shumë është interesant. Është thënia e tij është interesante sepse ka kuptim sot me ato që po përballemi. Donë para ardhjes së Mesias së Rrem ose Dejjalit, bota do të përballet përmes tri fazave. Do të qeverisët nga Dejjali në tokë. Një ditë sa një vit, një ditë sa një muaj, një ditë sa një javë, dhe një ditë të tjera sa, si ditët e zakonshme. Pra, një ditë sa një vit e kemi pas 360-400 vite, e kemi pas sundimin e mbretërisë angleze në nivel global. Përmes flotës të anijeve okay. Dhe fundës globale. E dyta? Një ditë sa një muaj e kemi pas qeverisjen globale të Amerikës. Përmes ushtrisë amerikane në nivel global dhe dollarit amerikan. E treta? Një ditë sa një javë dhe ditë të tjera në vazhdim do tjetë transferimin pushtetit amerikan në Jerusalem. Tek Dejjali ose Mesia i Rrem. Si do ta, me qënë se jemi këtu? Antikrisht. Të lutem, zoti Arianit, sepse kam shumë pyetje dhe ne do të kemi përsëri rast për të folur me shumë kënaqësi, po si do ta dallojnë njerëzit që ky është një Mesi i Rrem, që është një antikrist, që e nuk është Krishti i vërtet? I ka shpjegu karakteristikat edhe profeti Muhammed. Po për ne që ne nuk kemi mundur do të citojmë dhe të lexojmë profetin Muhammed, mund të emni juve disa direktiva? Realisht, për ju thomë, e kom përmend vetëm edhe me një emision, realisht Mesia është në Jerusalem. Ai i Rremi, kuptohet. Është, tani. Atë e duke për autoritetin e ti. Po, për e ja për Rremin e ti. I keni edhe video në YouTube ku ai shfaqet edhe turma e njerëzve çfarë bëjnë pas tij. Si e ka emrin? Ju lutem pak më shumë zë në studio Regjana se ka mundësi. Si është emri i tij? Rav Shlomo Jehuda. Okej, okay, kam dëgjuar dhe kam lexuar diçka rreth kësaj. Si do ta dallojmë ne? Që është hera e parë që për ju përmendi. Ju nuk ka asë është përmend. Nuk është përmendur, po thoni? Absolutisht. Do thonë, është një ekskluzivitet për Shqipëri. Faleminderit. Nuk e kom përmend. Emrin e ti, është ekskluziviteti që Mesia, ose Antikrishti, vetëm se ka zbritur në Jerusalem dhe përgaditet fama e ti në popullin e Izraelit apo Jahudit që ta akseptojnë si një të tillë, si njëri të butë, të mirë, të ofërt, hyjnor. Karakteristikat e tij profeti Muhammed i ka shpjeguar dhe përmes saj, mandej unë me hulumtim kam rënë në profilin e real të tij. Do profeti Muhammedi alayhiselam, paqja e Zotit qof mbi të dhe familjen e ti, a i ka thonë kështu, Dejjali ose Antikrishti do tjetë një djali i ri, flokë të zeza, kaqurele, po nuk i ka përmend ku janë kaqurelet e ti. Thot, në syrin e do të sheh vetëm me një sy, dhe në bal do t'i shkruan kafir, ose që thojmë ne qafir, i pafe, ose i dalën feje. Kuptoni? Kur thomi i pafe për muslimanët është një besimi tjetër fetar. Pra, thot këtë emën kafir, do të lexoj si cili person që
e takon dhe e sheh me sytë e tij. Qoftë i që din shkrim lexim, qoftë që nuk din shkrim lexim. Pra qysh me dallu njeriu kur nuk din shkrim lexim? Qysh e din këtu? Po pamja e tij ta tregon që ai nuk është prej muslimanëve. Është një besim i tjetër. E kuptoj. Një pyetje e fundit, zoti Ar. 32 vjeçar. 32. Shef vetëm 32 vjeçar dhe shef vetëm me njërin sy. Por në kohën e profetit Muhammed nuk ka pas syze. Dhe ky i sotmi bardh syze, me siguri e ka një sy më të dëmtuar se tjetrin. Pra profili të cilin e ka sfjegu, profeti Muhammed i përshtatet në 100%. Pyetja e fundit, por që ne këtu bisedë do të lem, po themi për gjysmë më këtu, në kuptimin e mirë të fjalës, për të vazhduar dhe në një intervistë tjetër më specifike. Çfarë do të ndodhë me njerëzit pas ardhjes dhe pas daljes në publik të gjerë global të Dexhallit? Cila është ardhmja jon, sidomos e besimtarve, qofshin ata musliman apo qofshin të krishterë? Një pyetje shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Çfarë do t'i duhej Edi Ramës, kryeministrit të tanishëm të Shqipërisë, për me kontrollu krejt botën, nivel global, të gjithë njerëzimit? Çfarë do t'i duhej? Po. Nuk di të ta jap këtë përgjigje. Kontrollin digital të monedhave, pra parane si cilit person në botë, sepse për me saj ti edhe e shpërblen, edhe e ndëshkon personin i cili nuk është i dëgjushëm ndaj, po themi tani, rastit shembull Edi Ramës. E dyta, do t'i duhej një ushtri globale. Po. Dhe një sy vëzhgus për çdo cep të botës. I kemi satelitet Starlink të Elon Musk, po, të cilët e bojnë vëzhgimin në nivel global tani, dhe Mesia i rëm antikrishti apo Dexhalli i ka këto parakushte ideale dhe perfekte që ai deri në vitin 2030 ta kontrollon botën. Ka shpresë dhe të ardhme për ne? Shpresa e të ardhmes është se ne 7 vite thuhet në një thënie profetike të Muhamedit a.s. thotë koha kur e merr pushtetin Dexhalli në tokë do të jetë periudha më e vështirë që prej lindjes së Ademit a.s. Adamit dhe Evës, apo Adam dhe Havës dhe deri më sot. Pra periudhë më të vështirë, globale historia e njerëzimit nuk do të njejë. Kjo është pak të në thënja profetike e... E kuptoj, e kuptoj. Prandaj, unë i besoj, në 100%. Kush e kalon këtë periudhë, pastaj kam përshtypjen, do jetoj një... Që komplet jetër. Është një periudhë me cilë nuk me besoj, sepse profeti Muhammed prapë, po e citoj ato, do të ka thonë se aji do të qeverisë një ditë sa një javë. Sa mendohet të zgjatë kjo e fundit, sepse jemi në limitet e kohës? Sa mendohet të zgjasë? Një javë, kjo është në shumë e rëndësi. Do më thonë, profeti Muhammed ka thonë hadithin e ti ose thënjën e ti 40 ditë sa, një ditë sa një vit, një ditë sa një muj dhe një ditë sa një javë, një ditë sa një javë dhe ditë të tjera si ditë të zakonshme për 40 ditë, një ditë sa një javë i kemi, një javë i ka 7 ditë, apo? E kuptoj, po, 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 po. 7 vite. 7 vite. 7 vite. 2030 e kemi... Për mendimin tim, 2030 do t'jetë edhe viti kur do t'a kemi edhe, ndoshta ai që e mëri që është gjallë, do t'a kemi edhe ardhjen e Jezusit apo Isës a.s. Të falenderoj shumë, Arianit. Do jemi përsëri në lidhje të drejtë për drejta. Falenderoj shumë për gjitha informacione që përcolle. Kënaqësi e madhe. Olta.
Unë pola pak shumë vitet sakta dhe terminologji, ndoshta për shiqusin e ju, ndoshta do t'jenë pak një shok, por kështu flasëm. Unë jam i sigur. Ishe shumë në regull dhe t'falenderoj shumë. T'uroj gjithë mirat. Faleminderit dhe shikues të juaj. Faleminderit shumë.